Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. Do të kemi dasmë së shpejti? Olta Gixhari flet lidhur me planet për martesë. Aktoria Olta Gixhari ka zbuluar në natën e parë të Big Brother VIP i Kosova tre planet e saj për të bërë dasmë me bashkëshortin e saj Dorin. Ajo tha se pas fëmijëve, tashmë është gati për të bërë një fest me dashurinë e saj. Alaudini, presim një dasmë nga ti Olta. Olta, e kam në plan dhe me fëmijët e mbylla, e kam në plan. Aktoria e tha këtë fjali me humor, por ku i dihet ndoshta se shpejti do të kemi dasmë. Olta u bën mbrëmjen e djeshme pjesë e rrugëtimit të Big Brother VIP Kosova 3 si opinioniste, krah me lajm Zekës.